Ekipet e kompanisë rajonale të ujësjellësit zbarkuan te kafet e vogla në kryeqytet. Këtu, mëngjesin e së mërkurës, u vizituan 4 lokale të gastronomisë që kishin borxhe për ujin e shfrytzuar. Dy nga ato e paguan atë, ani se edhe paraprakisht të gjithë kishin marrë 3 vrejtje për ta bërë një gjë të tillë. Dishin i ka pagu për mes transakcione bankore dhe dishin me cash i ka pagu. Dikush, në momentin e fundit e lau borxhin rreth 1.000 eurosh i grumbulluar që rreth 2 vite. Për patje dhe të atila që shifrat të ngjashme nuk mundën t'i paguajnë, andaj edhe u shkyqën. Për pronarët, kishte edhe para lajmrime. Çdo prekje plomb bëso shbej për pronarët, dhe më thamë, kështu që ati në kësjallë se që të që të kemi ankes apo pages, nga vina e kom plombën në moment që po pagesa. Shkyqë u bën edhe në dy lokale të rrugës B, njëra kishte rreth 500 euro borgj e tjetra mbi 700 që nuk i kishte paguar që nga hapja. Këso veprime do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Disa kanë paguar borxhin e tërsishëm, disa kanë pranuar që të paguajnë një pjesë të borxhit pasi ne ua kemi lejuar këtë mundësi më të lehtë, borxhin prej 20% të faturës totale dhe pjesën e mbetur ta riprogramojnë me këste mujore. Gjatë gjithë aksionit, ekipet e KRU Prishtina u asistuan edhe nga policia e Kosovës, por që nuk pati nevojë për ndërhyrje.